Egla vazhdon debatin e saj me Romeon dhe përdor fjalë të forta për të akuzuar atë. Ajo ja kujton Romeos se ishte ajo që e ngriti atë dhe e futi në lojë, duke e bërë të ndihet se është përdorur për interesat e saj. Egla insiston se Romeo është ende pjesë e lojës së saj dhe se nuk është i ndershëm me veten dhe me të tjerët në shtëpi. Megjithatë, Romeo qëndron i heshtur dhe nuk i përgjigjet fjalëve të Eglës. Mosfolja e Romeos i bën Eglën të ndihet akoma më të acaruar dhe të frustruar. Ajo ndihet e pakuptim dhe e zemëruar për mospranimin e fjalëve të saj, duke e shtuar tensionin në mes tyre edhe më shumë. Kjo situatë e vështirë bën që atmosfera në shtëpi të bëhet edhe më e ngarkuar dhe e tensionuar. Në një moment të tillë, është e rëndësishme që të dyja palët të përpiqen të ndjekin rrugën e dialogut të hapur dhe të respektojnë pikpamjet e njëra tjetrës. Duke komunikuar me mirëkuptim dhe duke shprehur ndjenjat e tyre në një mënyrë të qetë dhe të zgjuar, ata mund të arrijnë në një zgjidhje të favorshme për të dy palët.